kemi në studio zotin Isa Halilaj, zëvendës president i sindikatës së arsimit. Mirëse erdhët. Mirëse u gjetëm. Në fakt, zoti Halilaj, do doja ta nisja nga një pyetje që është e logjikshme dhe besoj të gjithë do e kuptonim. Pse është e rëndësishme të ndodhë unifikimi? Historia arsimit shqiptar është i lidhur me të gjitha trojet shqiptare. Jo rastësisht kemi kongresin në alfabetit në manastir, që sot është në pjesën e Maqedonisë. Ne mendojmë që ne jemi të vonuar në këtë aspekt, thjesht sepse këto gjëra duhet të kishin ndodhur më parë. Do jap një shembull, sepse unë përfaqësoj sindikatën e pavarur të arsimit të Shqipërisë dhe historia e sindikata daton në vitin 1923, kur ministri i arsimit ishte një kosovar. Dhe historia është e përbashkët, si kur e luftës edhe e shkollës. Prandaj mendoj që jemi shumë të vonuar në këtë aspekt. Pra duhet ishte bërë me kohë, ndërkohë që ne, të paktën nëse do t'i referoheshim historisë, dim që deri në një farë pike të historisë ka qenë unifikuar gjuha shqipe. Po, në histori, arsimi shqiptar ka qenë unifikuar deri në ardhjën e komunizmit në vitin 45, në vitet 40, 39-40, kemi rreth 370 mësues që nga Shqipëria marrin pjesë në hapjen e shkollave në Kosovë dhe gjimnazi i parë i shkollës Shqipe në Prishtinë ka qenë drejtor Recep Krasniqi, një mësues nga Shqipëria. Do të thotë që pas 45-s, pas taj si kur u put zinxhiri dhe sot jemi në një ndarje të pa konceptueshme, sepse du të avancojmë më shumë. Jo vetëm në raportin me Kosovën, po edhe me hapësira tjera shqiptare në Maqedoninë, sepse të gjitha trevat kanë kontributet e veta për gjuhën shqipe. E teksa jemi te kjo ndarje, a është e mundur të realizohet unifikimi i abetarës dhe sa ko mund të marë, sa vështirë mund jetë? Mjafton vullneti politik, sepse reforma tila merren me vullnet politik, sepse në armatën e mësuesve në të gjitha anët e trevave shqiptare ekziston vullneti që të kemi një arsim të unifikuar, të kemi kurrikula, jo vetëm abetarën të unifikuar, por të kemi edhe kurrikula të unifikuara, sepse është papranueshme që në disa treva të kemi disa lloje librash të gjuhës shqipe, do të thotë gjuha shqipe është një dhe e pandar, kështu që pse jo të gjitha, në gjitha hapësira shqiptare, fëmijët e shqiptarëve të mësojnë të njëjtën histori, të njëjtën gjeografi. Është një farë mënyre dhe një lojë forme identiteti, apo jo? Pa tjetër. Ne për shembull, sot flitet për abetarën, por kam ndryshime edhe tekstet e historisë, tekstet e gjeografisë, do të thotë fëmijët shqiptarë marrin informacionet të cungura në raport me Kosovën ose me pjesë tjera shqiptare. Që është e rëndësishme njësimi kurrikulave. Por kjo do një vullnet, do një interes të madhë politikës të gjitha krave, se në fund fundit reformat janë politike. Cili është roli i institucioneve? Thash, reformat janë politike, pastaj institucionet marrin masa, organizojnë kapacitetet që ekzistojnë dhe gjitha hapësirën shqiptare dhe kontributet duhet jenë të gjithanshme në dhe nga Akademia Shkencave dhe nga institucionet shtetërore. Ne kemi abetaren që trumpetohet që në vitin 2012 me rasin e 100 vjetorit dhe po vim të 110 vjetorit dhe akoma nuk kemi një abetare të njësur, pavarësisht sepse her pas here është trumpetuar ma shumë për patriotizm se sa për diçka konkrete në teren. Nuk kemi të dhëna për shembull që kemi ose transparencë që kemi komisionet përbashkëta në lidhje me këto. Ne si sindikata arsimi kemi marrëdhënie shumë të ngushta me sindikatën e Kosovës, kemi marrëdhënie të ngushta me sindikalistët në trevat e Maqedonisë, por kjo nuk pasqyrohet në institucionet shtetërore. Kjo realizohet nëpërmes një vëmendje në raport me arsimin në të gjitha krahët, në të gjitha zonat. Për shembull, buxheti për arsimin në Shqipëri është shumë i ulët në raport me vendet e Bashkimit Evropian, ku ne adhurojmë të shkojmë, po ashtu edhe Kosova, pavarësisht se Kosova është më avancuar, është diku te
3.8% GDP-s bugjeti për arsimin, ku në Shqipëri pretendohet që është 3, por nuk është 3. Është pak më poshtë se sa 3% GDP-s. Nëse do të ndaleshim tek elementet pozitiv që do të sillte unifikimi i betares në të gjitha trevat shqipfolse, cilat mund të përmendim, çfarë do të mund na sillte më mirë nga ajo që kemi aktualisht? Sot trumbetohet shumë abetarja. Abetarja është libri parë ku fëmijët bien në kontakt me shkollën, por ne jemi më të avancuar sepse ne kërkojmë kurrikula të njësura në të gjitha trevat shqiptare që fëmijët. Por fillimisht besoj duhet niset nga abetarja. Fillon nga abetarja, po abetarja e njëjta, jemi në të njëjtën stad që ishim para 10 viteve. Do thotë edhe para 10 viteve me rastin e 100 vjetorit, të dy qeverit e publikuan e propaganduan abetarën dhe prap jemi aty të abetarja edhe pas 10 viteve. 10 vite janë shumë për historinë e një shteti, një kombi, dhe du të avancojmë shumë shpejt në këtë aspekt. Nuk kemi dhëna që ekziston një grup specialistësh për hartimin e kësaj abetarje. Me sa di janë shpallë. Që edhe kjo besoj duhet jetë një pjesë që e kushtojtë transparente, duhet jenë personalitetet më spikaturat kësaj fushë. Me sa di unë është një konkurim i shpive bëtuse, por ndoshta do ishte më mirë që tishte një grup i përbashkët për hartimin e kësaj abetarje dhe të kurrikulave tjera, thash do t'i bijem, më shojmë shumë edhe historisë, gjeografisë, sot nxënës nga gjitha trevat levizin nga njëra tjetra dhe më shumë po e prekin me ekskursione se sa po mësojnë në për tekste shkollore. Prandaj i duhet një arsimi është i shejt për shqiptarët në të gjitha trevat e saj, sikur në Shqipëri që sipas Bankës Botërore shqiptarët janë populli që harxhon më shumë për shkollimin e fëmijëve në raport me të ardhurat. Po ashtu kemi edhe pjesën e kosë. Raport me të ardhurat, po dyshim janë edhe të pamjaftueshme. Gjithsesi, me ato pak lekë që kanë, investojnë më shumë se sa tjerët në raport me arsimin. Do thotë arsimi për ta është i shejt. Po ashtu edhe në pjesën e Kosovës ose të Maqedonisë, për shembull kemi pjesën e Kosovës, është një rast unikal në botë që nën okupim një popull vetë financon arsimin. Do thotë dije që në Kosovë arsimi pavarësisht se është i okupuar, vetë populli i financoj mësuesit. Do thotë që politika ka një aset të çmuar në dorë që mund ta shfrytëzojnë sepse shqiptarët e duan arsimin dhe mund të kenë shumë suksese, por gjithsesi jemi shumë larg standardeve evropiane. Dhe më tepër është propagandë patriotike se sa diçka reale në treg. Mësuesit e duan dhe gjitha trevat shqiptare e duan unifikimin e arsimit. Unifikimi i arsimit, nuk po them unifikimi i abetares, pasi ashtu sikur se edhe ju e përmendët, ideja është arrihet në një kurrikul mësimore të unifikuar. Pa. Pse është lënë në hije? Të paktën në këndvështrimin tuaj. Arsimi nuk e ka vëmendjen e duhur, në qoftë se partnerët tanë sloven ankohen që arsimi në prioritetet e qeverisjes është në vendin e 7, në Shqipëri është diku nga vendi 12 ose 13 në prioritetet e një qeverisje. Për ne, arsimi duhet jetë në 3 prioritetet e para, sepse është një investim për të ardhmen dhe duhet ecim me shumë shpejtësi në këtë drejtim. Ne pretendojmë të shkojmë në Bashkimin Evropian. Në Bashkimin Evropian, këta fëmijë që sot janë në shkolla duhet jenë qytetarë të lirë të Bashkimit Evropian, por këta duhet jenë të aftë të përballen edhe me tregun e punës në Bashkimin Evropian. Do thotë, pavarësisht sepse ne sot nuk jemi në Bashkimin Evropian, po këta nxënës që janë sot në përshkolla duhet marrin shkollimin e nivelit evropian që nesër të jenë të barabartë, mos jenë inferior në tregun evropian të punës. Prandaj është i domosdoshëm dhe të jap një shembull që ne kemi lënë pas dore shumë arsimin profesional dhe sipas dhënave tona arsimi profesional është shumë më i avancuar në Kosovë dhe ndoshta unifikimi i kurrikulave do të maksimalizoj dhe do t'japin më të mirën e mundshme ose përvojat më të mirëna që ne kemi në fushën e arsimit, sepse ne kemi një histori mbi 100 vjeçare në arsimin dhe
do themi që ka pas sukses edhe arsimi ka qenë gjithmonë nanën e duhur të historisë. Dhe në qovë se ekziston një faqe lavdishme në historinë shqiptare është arsimi. Kështu që me unifikimin arrijet edhe shkëmbimi për dyshime dhe i profesioneve dhe i zanateve. Pa tjetër, do të thotë shkëmbihen përvojat më të mira në arsim. Kemi një, ndoshta një gjallërim të gjithë fuqisë ose të energjisë pozitive në raport me arsimimin e fëmijëve shqiptarë. Ndërkohë, zotja Lila, unë duhet të ndalem në një moment të disa muajve më parë, kur u mor vendimi nga Ministria Arsimit se do të ishte kjo abetare unifikuar, do të fillohej të punohej. Aktualisht, ju jeni në dieni apo keni marrë informacion nëse realisht po punohet në lidhje me tekstet e abetares? Nuk kemi të dhëna, në fakt mungon transparenca në këtë drejtim, thash më tepër është propagandë, por duhet të ecim me shumë shpejtësi në këtë drejtim, por për mendimin ton, ajo që i mungon edhe këti procesi, edhe komplet arsimit, është mungesa e financimit. Kemi një financim të pamjaftueshëm, me 3% të GDP-s buxhet për arsimin, nuk mund pretendojmë që do kemi një arsim cilësor. Si mund të zgjidhej kjo? Zgjidhja është në Shqipëri duhet një pak kontar edhe mes forcave politike dhe arsimit futet në tërë prioritetet e para të paktën për një periudhë 30 vjeçare, sepse arsimi për këtë gjithë shqiptarëve nuk ka nuanca politike, është identiteti ynë e kombëtar, gjuha, shkolla. Dhe një aset i rëndësishëm për ekonominë, padyshim se... Pa tjetër, sa më të shkollu, sa më të kualifikuar, do kemi tregu i punës, do jetë më i mirë. Dhe shpresoj të na shëndrojnë këtu. Investimi në arsim është investim për të ardhmen, një popull i shkolluar, normalisht që do ka një mirëqenie më të mirë. Ndërkohë, doja në fakt të drejtoja edhe një pyetje tjetër që lidhet me alter teksti, me futjen e kurikulave të ndryshme dhe teksteve ndryshme shkollore të cilat përzjedhen më pas nga mësuesi i lëndës. Në Shqipëri, të paktën aktualisht, janë disa lloje modele të ndryshme abetares. Ndërkohë, në Kosovë është vetëm një. A do mund kjo ta vështirësoj punën për unifikimin? Në fakt, në Shqipëri, atër tekste, si kur e rriti cilësin e tekste, prapë se prapë jemi larkë një cilësie të kurikulave, dhe unë do të kapje thjesht tek arsimi parashkollor, që aji është arsimin në ditën më të keqe në Shqipëri, ku akoma fëmijëve u mësohet shkrim dhe lexim në kopësht, një kohë që prendimi e ka loja dhe natyra është prioritare për këtë kategori. Ata nuk ka një kurikull të përcaktuar ose nuk ka një vëmendje, i është lënë pushtetit lokal dhe pushtetit lokal është kryesisht i fokusuar të shërbimet dhe jo të arsimi. Ka problematika, ndoshta duhet të aktivizohen specialistët më të mirë dhe jo të merren fushatat të momentit në arsim. Në arsim nuk lejohen gabimet, do të thotë du tjetë fushata të mirë mendura me specialistet më të mirë të fushës. Dhe ne kemi një shembul që në historinë tonë të arsimit kemi të madhen Mira Shivanaj, që është, për mendimin tim personal, është themelusi i arsimit modern dhe shkencor në Shqipëri, është i papërsëritshëm, por sot në këto rrethana kemi kapacitete, dhe duhet pa tjetër një reform e thellë, por dhe e mirë studiuar nga specialistet më të mirë të fushës, sepse kemi raste që kemi reformat të nëzituara, dhe t'i apë një shembul që para disa viteve u të trumpetu që heqja notave nga regjistri dhe kalimin në fletore të mësusje, dhe po të njëtit njërës e propagandojnë këthimin e notave në regjistri, pra të thotë, janë reforma zyrash dhe jo reforma pa njohur terenin. Kemi shumë problematika në arsim nga më të ndryshmet, me kopshtet, me klasat kolektive, me kurikulat. Pra ndaj duhet vëmendje, duhet mbështetje financiare dhe
të angazhohen specialistët më të mirë të fushës.